Sjake dola. Provoj më kur. Është pak e vështirë. Po e shojmë në shtanë thomi sot edhe një herë. Okay, e shojmë edhe një herë. E tash për ato mi të karike tona, për me vazhdu rjedhën e emisionit me lojën shpërblyse jetë. O, kjo pjesa e lojës shpërblyse, po na knoq krejt. Po vazhdojmë direkt me lojën shpërblyse, edhe tash më ju vëqe dini që ne presim telefonata në studio. Edhe keni mundësi me e fitu kolagenin. Qa ku e kemi kolagenin këto? Kolagenin me dy shije, me të mjetërës edhe të vanilës. Ju e zgjadhni vetë, që cilën shije po e doni. Mjetër dhe vanilë. Kështë që telefononi. Na e kemi, do më thoni, kemi ekzimi në atë regoj që si konsumohet, që shme përgatit, ma dhe ka shija e vanilës edhe e pat një erë mjaft të mirë, që prej atja na e njëshim erën këto. Edhe shia ka shumë e mirë, pastaj unë jeta e provum masi që përfundoj emisioni edhe ka mjaftë e mirë, kështu që telefononi për me marë një pako me kolagjan e pajisur me 200 gram produkt të cilën mundeni me e konsumu rreth një muaj nëse zgaboj. Përshkak se ju duen vetëm 10 gram në dit, por për ata që dëshirojnë efektet sa më të shpejta, mundeni me përdor edhe 20 gram në dit, e tash veç po presim nga telefonu, numrin po besoj e keni të shfaqën në ekranët e juaja, plus 383-489-9937. Kjo pra edhe është numri edhe keni edhe të shfaqër në ekran, edhe po më duke që na po e fillojmë me një telefonat, tashmë për të gjitha ta që na për cilën lojnëve që dini po besoj, edhe vazhdojmë direkt me lojën, edhe shpresoj që të kenë fatë sot telefonusit. Alo, mi një telefonat? Alo, mi më ndjezi. Mi më ndjezi. Kush na telefonon? Jo, Mirveta nga Gjilani. Mirveta nga Gjilani. Mirveta, Ana, për cilë kështu zakonisht? Po, po, e këta shë kam orarën për mundit me shkën punë, sa kam mundësi ka pak me këshyra dhe mundit me shkën punë. Falim dirit, shumë Mirveta. A pëton me bolojën me mu, a me jetën? Gjatë. Për mu së është më rëndësi, heç, të la do. Vesh me fitu produktin është në rëndësi. Hajde si lupim kose, paska me unë njësë dhe për punë. Hajde Mirveta, une po vazhdoj me ty, ma si thës ka rëndësi, po vazhdoj une. Po besoj që i din regulat e lojës, e din qysh ka me funksionu loja, do më thonë kemi mi gjeta ambalajët e njëjtat produkteve, duke mi propozua nga dy numra. A po më dëgjojnë? Po, po, po më dëgjojnë, po më dëgjojnë. Mirë, hajde, vazhdojnë. A fillojnë a me lojë? Nga një dërin gjashtë, shpejt. Nga një dërin gjashtë, 2-4. 2? O, bo, bo. Provo dhe një herë. O, bo, e që të një? 5-6. Okej, edhe dy me gjashtë, që këtë dyshë s'po hapët. Dyshë që nuk po hapët, kështu që hajtë edhe njerë shpejt, në shpejtësi. Provojmë edhe njerë prej fërënimet, kërkojmë falje se disa probleme teknike. 1-3. 1-3. Jo. 4-6. 4 me gjashtë, jo. 3-2. 3 me 2, jo. Jo, jo, 5-2, tash, 5-2. 5-2, jo. Po. 1-6. 1-6. Bravo. Bravo, hajde dhe të tjerat në kanë bet. Hajde. 4-3. 4-3, jo. Hajde 4-2 për provojmë, okej, edhe 5-3 në kanë bet. Bravo. I ke edhe sa minuta? 1 minut. 1 minut për me vazhdu me nivelin e dytë. Hajde pa humë bërko. Dere në 12 i ke numrat. Nga 1 dere në 12. Po, 10-12. 10-12, jo. 5-8. 5-8, jo. 6-7. 6-7, jo. 5-6. 5-6, jo. Hajde. 1-12, a thash një erëm së di. 1-12, jo.
Hajde vazhdojmë. 1 me 6. 1 me 6. Jo. 6-12. 6-12. Bravo. Hajde, hajde. Tash 19. 19. Jo. Hajde edhe 5 sekunda, shpejt, një numër. 5 sekunda. 12. Bravo. 97 pik kem blet gjithsej mërvete dhe do jemi në kontakt nëse je telefonusja me mësë shumë të pik. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Të uroj një ditë mbarë. Faleminderit shumë, ditë mbarë. E tani e kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, me kënë po bisedojmë? Shëndetje. Po, e di sa të sonet. Shëndetje si e sot? Faleminderit shumë, a jeni mirë? Mirë, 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 kemi një ditë kështu me disponim. A mundesh me analizonin pak televizorit, lutem? Edhe një herë? Nëse mundesh me analizonin televizorit, për shkak se po na pengon gjatë komunikimit. Okej, mirë, vetëse humbëm safetën nga linja, por ne do të kemi një telefonat tjetër. Alo? Sadetja nga Gjilani. Edhe një herë më falë? Sadetja nga Gjilani. Sadetja nga Gjilani, apo jo? Po, po. Si je Sadetja sot? Mirë, mirë falëndet me juve, mirë. Faleminderit shumë. Tjetra pozitivisht, e? Faleminderit edhe ne me juve shumë mirë, po kalojmë edhe që e kemi tash këtë lojnë edhe po mundem me komuniku me juve shumë knatësi, kështu që pa unë burkoa po vazhdojmë me lojën e. Po, mendi po presë. Hajde, mi jep dy numra me njëherë. 1-2. 1-2, jo. 2-5. 2-5, jo. 4-3. 4-3, jo. 1-5. 1-5, po. 2-4, po, edhe 3-6 në mbetet. Hajde, po vazhdojmë tash me nivellin e mesëm, prej 1 deri në 12. 2-8. 2-8, jo. 3-7. 3-7, jo. 1-11. 1-11, jo. 9-12? 9-12, jo. 7-12? 7-12, po, bravo. 4-8? 4-8, jo. 1-4? 1-4, jo. 2-4? 2-4, po, bravo. 3-6? 3-6, jo. 1-6? 1-6, po, bravo. Okej. 5-10? 5? 10. 10, po, bravo. 3-9? 3-9, po, edhe 11-8, bravo. I ki edhe 39 sekunda, pra, për nivelin e vështirë. Hajde, fillojmë. 2-9? 2-9, jo. 3-10? 3-10, jo. 1-6? 1-6, jo. 1-9? 1-9, jo. Edhe 20 sekunda. 1-4? 1-4, jo. 1-3? 1-3, jo. 3-13? 3-13, po, bravo. Bravo. Edhe përfundun sekundat, po, kem bledh 126 pik nga 300 pikët, kështu që qëndroj dhere në fond për me e pas se aje fitusja për sot. Faleminderit shumë për telefonatën. E tani ne presim një telefonat tjetër në studio, duke qenë se zakonisht pranojmë dheri në 3 telefonata, përsa i përket lojës, dhe vetë se e kemi në studio. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush nga e telefonon? Eduna. Eduna, o, Edun Samir, po do gjohësh. Nga nga telefonon? Nga Lipjani. Nga Lipjani. Eduna, është hera e parë që po merë pjesë në loj?
Po, po, hera. Mirë shumë. Po, besoj që kështu na përcjell zakonisht edhe e ke pasë. Po, po. Faleminderit shumë. Atëre, pa humbur kohë, dona po vazhdoj me lojën, edhe po shpresoj që edhe kemi qenë fituesja, duke qenë se është hera e parë për Edonën që është pjesë e lojës, sepse nuk e dija e kam Edonën ende në linjë. Okej. Okay. Hajde, po vazhdoj me dona, apo më dëgjon? Po, po. Hajde. 3-1 deri në 6, shpejt. 1-2. 1-2. Bravo. 3-4. Ndregull jemi me të parën, fitove. Hajde vazhdojmë tek e dyta. Hajde vazhdojmë, nga 1 deri në 12. 1-4. 1-4. Bravo. 3-7. 3-7. Jo. 3-6. 3-6. Oje, Dona, bravo, sa fat paske. 2-8. 2-8. Jo. 2-10. 2-10. Jo. 2-12. 2-12. Jo. 2-5. 2-5. Bravo. 7-10. 7-10. Jo. 7-11. 7-11. Jo. 7-9. 7-9. Bravo. 10-8. 10-8. Jo. 10-12. 10-12. Jo. 10-11. 10-11. Bravo, edhe 8-12. Vazhdojna tek nivelli i vështirë, ke vetëm 31 sekunda. Kështu që ma shpejt lutem. Hajde vazhdojmë. Filova. 1-7. 1-7. Jo. 2-8. 2-8. Jo. 2-3. 2-3. Jo. 2-5. 2-5. Jo. Hajde vazhdojmë tjetrën. 1-10. 1-10. Jo. 4-9. 4-9. Jo. 4-13. Okej, përfundoj. 198 pike dona ke grumbullu edhe je fitusja për ditën e sotme. E ke fitu pra një pako me kolagjen. Jemi në kontakt me ty për sëri. Faleminderit shumë që ishe pjesë. Faleminderit. Faleminderit. Ditën bon. Është kënaqësi kështu që kemi telefonuesës si Edona që marrin pjesë për herën e parë dhe mandej fitojnë. Edhe fitojnë edhe dje kemi pas një dëgjuese për herën e parë dhe ka fitu. Dhe ka fitu, pastaj sot e kemi edhe Edonën. Edhe përveç ditës së sotme ne ju presim çdo ditë, domethënë në edicionin e alarmit për me zhvillu lojën së bashku, mjafton të telefonon.